Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku vazhdon telenovela pikërisht e një personazhi që ka startuar këtë javë. Dhe është 33 vjeçari Spiro Gjini dhe përballja me ish-bashorten, ndërkohë që kur është përballur me ish-bashorten e tij ditën e djeshme ka reaguar edhe zonja 77 vjeçare. Gjyshja e Spiro Gjinit për më shumë do ndiqni rrëfimin e 77 vjeçares me një pas materialit të përgatitur nga kolegja ime Anila Akmataj. Historia e 33 vjeçare Spiro Gjinit ronditi opinionin publik. Ai deklaroi një mal me akuza kundrejt ish-bashortes, duke akuzuar atë për tradhimin e babain e tij, por nga ana tjetër ai deklaroi dyshime për racinë e fëmijës, duke quajtur si fëmijën e babait të tij. Por ish-bashortja në një lidhje live me studion, hodhi poshtë akuzat si dhe rrëfeu se çfarë kishte ndodhur ndër vite me martesën e çiftit. Por nga ana tjetër ajo deklaroi dhunën sistematike që Spiro Gjini kishte ushtruar ndër vite. Në këtë histori janë përfshirë shumë familjar, një ndër ta është edhe gjyshja e moshuar e Spiro Gjinit, e cila e ka rritur që të vogël dhe e ka ndihmuar dhe mbajtur në shtëpi. Sot gjyshja ka kërkuar të japi dëshminë e saj, lidhur me nipin dhe historinë e akuzave të tij ndaj babait. Ndiqni emisionin. Përpara se të lidhemi drejt për së drejti me nëna Janën, 77 vjeç, ajo ka reaguar më njëherë pas disa emisioneve që kemi kryer për nipin e saj, ku ky i fundit ka deklaruar që nëna e tij është larguar nga kjo jetë për shkak të dhunës që babai ushtronte ndaj saj. Ndërkohë akuzon babain edhe për një lidhje intime me bashorten, tashmë ish, sepse gjykata e ka vendosur edhe çështjen e zgjidhjes martesës që në vitin 2021, edhe pse ish-bashortja vazhdon të marri disa urdhra mbrojtje, ai pretendon se javën e kaluar pikërisht në një proces gjyqësor që do ndodhte ditën e njëjtë të kaluar, një javë më parë eksaktësisht të njëjtën, në gjykatën e Fierit tre persona të panjohur dy ditë më parë i kanë shkuar në banesë dhe ju e keni parë që ai ka qenë i dëmtuar. Ndërkohë që mbritën edhe shumë dëshmi, njërën prej të cilave ne e dham live drejt për së drejti nga një qytetar i cili jetonte në Tiranë, por që prindrit e tij në Lushnjë i kishin deklaruar se gjithçka e thënë nga 33 vjeçari ishte një gënjeshtër. Me mua në studio ditën e sotme do të jetë Eridi Sherifi, avokat. Përshëndetje Erid, mirë se erdhe. Në krahun tënd Lindita Hoxha, psikologja jonë. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Lidhemi me nëna Janën drejt për së drejti në Lushnjë, ajo ka vendosur të jetë në një anonimat të plot. Përshëndetje nëna Jana. Përshëndetje. Ju lutem, ulni pak zërin e televizorit, do komunikojmë bashkë vetëm nëpërmjet telefonit, të lutem. Atëherë, nëna Jana, më dëgjon? Ju lutem, ulni pak zërin e televizorit. Na krijon zhurmë dhe duhet jemi në një komunikim vetëm nëpërmjet telefonit bashkë. Ndoshta kemi një problem me sa duket. Atëherë, po bëhet një sjarim nga stafi dhe kolegi Anila Akmataj në lidhje me këtë problem teknik që me sa duket qytetarët mbajnë edhe televizorin ndezur, duke na ndjekur nëpërmjet televizorit, ndërkohë që duhet ishim në transmetim të drejtë për drejtë, vetëm nëpërmjet telefonit me nëna Janën. Atëherë, ju lutem, bëjni gati nëna Janën, ta kemi në këtë transmetim. Nëna, më dëgjon? Po dëgjoj. Atëherë, jemi bashkë, do na ndjekësh vetëm nëpërmjet telefonit, do kesh mundësi që nëpërmjet kanalit tonë në YouTube pas pak të shikosh edhe atë çfarë do deklarosh ditën e sotme në këtë studio. Po shkon si telenovel historia e nipit tënd. Po. Spiro Gjini, ditën e hënë ishte në këtë studio dhe më pas vijuan edhe ditët e tjera, siç ishte edhe dita e djeshme, ku ish-bashortja e tij deklaroi versionin e saj dhe sot si gjyshe jeni dhe juve. Po. Tani, ju jeni nëna e dy djemve, apo jo? Jam gjysha e Spiros. Je gjysha e Spiros, po jeni nëna e dy djemve. Po. Si e ke rritur Spiron ti? Çfarë ka ndodhur me Spiron gjatë fëmirisë të ti në lidhje edhe me vdekjen e nënës? Spiro ishte rritur
për bukuri, ishte kokë, të veti mori rrugë planeti, që ti them Spirosu. Si ka vdekur nëna, mamaja e Spiros? Ajo, ka vdekur, ka qenë dite votimit, 26, 96. Po? Në datën edhe mullëm lopë të dyja. Po? Vindem dhimon dhe maskret, atë i qonje mu për të ngrenë kësë vëtyre. Kërmete, erdi mulli lopën, i dha shkos jiku. Edhe në vjesit, o ma ta hetëshë, mu am ka kapër një sta makë në griu, ha do mbesh një kafe, u po la një mendë. Po? A, ta shumë po, sta maku nuk do kafe, bej uj me shikere, bere unë ta u. Dhe une, po lanje mjen, sa shumë e ua, po të betë unë ta ben, dhe iku qo, si ta shumë kështu iku. Po? Se kishim një larkë si shpyn, po të them të nga 90 metrë, 100 metrë ka që larkë. Po? Ta qo nusja mua, nga vetë ti tha, që e zëndohë me kafe, bëjtë. Ta shumë ishë nusja smurë, ta shumë. Ta me vra pikën ti ta, jo që nuk se të kur, ashtu që ishë në veshë. Dajta unë atje, me këta gjitha në stama, ku me për që henge? Ku që henge ta, jo, henge një vezë, sa dhe në qikos, ta. Po? Po pse gjimë të dhimi janë një të nga qo? Ishte ditë botime, ishte ahere kohë e rëmujave. Mirë, në Najana do doja të dija ti dhe familia e Spiros, pra djali ju të Edmondi dhe nëna e Spiros, nuk jetonin me ty, apo jo? Jo, jo, veç. Jetonin veç. Spiro ka deklaruar veç. Që babai, a i e mban mund nga familia ti, që gjithmonë zoti Edmond, djali juaj, babai Spiros, e dhunon të nënën dhe përshka këtë dhunës, ajo thot piu disa medikamente duke i dhënë fund jetës së saj. Jo, me gjanë jo tjeto. Ato e i ka të shkruar atë jeto, tera se kanë marrë dhenat ata. Ditë, jati dhe e ema se ka prinë të shkryqyrë, po a i Spiroa, nuk një asë gjyshin, asë gjysh, asë teze. Nuk, asë njerëzit tonë, asë njerëzit e ti të jemë sandeja ta, nuk e shumë, ata e kam dhikur dhe kam bajtër une, që shem dhikë burit, jam përpjekur une, nenë, babë, shdo gje për te. Sa vjeq ishte Spiro, kur nëna e ti ndroj jetë? Ju thoni që nuk ka ndruar jetë këshu si e ka të reguar Spiro? Shiko, doktor ti thamë, ti që duke si helmur, thamë ata. Po që të vilë... Pra, mjekë dyshua në 96-ën. Në 96 në Najana mjekët dyshuan, pra Spiro nuk e ka thënë në ajër kotë këtë informacion. Qiko, ata i penë tërë atomoj, gjitha. Po, edhe qëfar deklaruan? Dhe gjenë në ajo prejlja dhe shu dhe në para. Se u mora i përmjeri njerë me vrapë, se kishe dirë pa para, ta shumë, me ha qikoj, më që tha ajo su ka pjerë, herim, ta. Qa thu o ta shumë. Po? Vajta për makinë nuk binde e njëri. Ishte votime dhe kishin frikë të bërsh rëmujnë, gjadet, jo partia, jo demokratia, socialiste. Këta qunat ishin po kohëshin në Lëndë. Mirë, nëna, të mos fokusohemi të ka një ngjarje, se kemi shumë ngjarje të tjera për të folur, sidomos për historinë e Spiros. A i po në ndjek ditën e sot me drejt për së drejti, së bashku me bashkituesen e ti, me gjitha të mjekët kanë dyshuar në 96-ën, por me sa duket... Po qa me qenë punë, vajtën të eme jo dishmimtare, që edhe i japë, që edhe ema, kushën qenë në të gjithë. Atër, në Najana, edhe njerë, ju thoni që mjekët kanë deklaruar në atë kohë që ajo duke i helmuar. Është si përfundim, zonja është vetvrar, apo ka ndodhur një fatkesi shëndetësore ndaj zonjës? Jo, ishtë vetvrar, thanë ata. Është vetvrar, pra Spiro pas ka të reguar të vërtetën, në lidhje me vetvrasjen e nënës. Për këte, po Spiro të mandje me më fare, po ja kemi të reguar këshu, ne. Po përderi sa ja keni të reguar, a i thot që unë bajmën të episod dhe dhune, që djali ju të Edmondi, apo baba i Spiros, ka ushtruar ndaj nënës. Sa vjeç ka qënë Spiro, kur nëna vdiqë? Shkonin. Po. Po, këshu 5 vjeç.
5 vjeç. Po një 5 vjeçar, po. Un kam një psikologe në këtë studio. Një 5 vjeçar me përvojën time të paktën në këto vite transmetimi mban mend se çfarë ka ndodhur në familje. Pranime, ata që ishin shirë, ajo do t'i thosht e t'jemë, s'jati, ne shkonim e t'jurim dhe... Kanë qënë, nëna, pa dyshim, pa dyshim. Por, ne nuk do t'i hymë kësaj rrugë se si pse është vetë vrarë e ndjera në atë kohë. Ndoshta, kanë qënë shumë shkaqe, dhe nuk kemi pse ta diskutojmë, sepse risjellim ndoshta tek familjarët e saj një tjetër dhimbje dhe i kërkojmë falje nga ky transmetim. Jo, e di çfarë më bëri më tepër përshtypje, që ish bashortja e Spiros, ka shumë vite e martuar dhe thotë që unë nuk e kam ditur asnjëherë pse ka vdekur ish vjera ime. Ajo e mësoi nga transmetimi drejt për drejt. Kur ju thoni që ne kemi diskutuar me Spiron? Me nusën si e patëm thënë këto gjeranive. Po pse? Kur e mori këte... Po? Se kjo mori një më para një, i ku anite mori këte. Dhe më tha mua kështu kam gjetur një, taj edhe fola dhe vetëm të me këte. Po. Në dibër taj, që këko një randë e gjitha shunere, ti tha shu nuk e dho ma njerë ku dikë. Po. Dhe të kështu se ishe shumë i vogël. Po pra, 33 vjeç nuk ka qenë edhe shumë i vogël. A ti thua kur u martua një... Po, okej, 33 është sot, po, po. Po vajza ishte më e madhe, ishte dakord juve? Kush ishte? Po, po su e dini mreve. Pra, kur thua që Spiro kishte pasur më parë një tjetër, bëhet fjalë për motrën e kësaj, apo jo? Unë për motrën nuk e dini e fare, a i më ka thënë i me më pasë mua, shukëshu. Për motrën së dini e më gjellë. Nëna, nga viti 1996, deri në momentin që Spiro ju ka prezentuar ish bashorten e ti që në atë kohë ishte një vajzë nga Dibra dhe do martohej pikërisht në Lushnje, do doja të dija, ti e ke rritur vetë Spiron. Po, e kam rritur dhe ta pjush kjush e kam bajtur dhe i meni, dhe para 3 ditesh, vetëm par dhije kur mora një lafe, që unë ta dhijem se ishte vërteta jo, që i s'kja nga quni ti mbiri, unë nuk e kishe mbajtur, e kam mbajtur, më e kalosh mije, në mbajnjem me skrivatë, dhe mbajnjem, nuk dijem që t'i bajnjem. Po mirë, më thuaj pak, qëfar fëmije ka qënë Spiro, dhe kure kam suar të vërtetën e nënës e ti, që ju vetja keni komunikuar, pra ndaj duhet pasur kujdes, në qofë se fëmijët nuk mbajnë mënd diçka nga fëmiria e tyre, dhe ju i tregoni një ngjarje, këto ngjarje sjellin trauma tek fëmijët. Njerë kur u zuti me ngrua të ri, po dhe një lape. Po kjo i madhi i mba mendë. Mirë, Spiro... Kështë e puna tyre. Po, mirë, mund të më thuash pak, Spiro, qëfar fëmije ka qënë? Ka qënë një fëmi mirë? Qiko, Spiroa, na që mirë është dhe qikëshu, nuk të embe, që të ishtohesh punës. Do martohem, po do martohesh, që i do martohesh, më ta mua ditet vinje muna pje, se s'po e djonë dhe një prapa. Se kishe ta e në qoqë, pa patur në një nga prindri, unë nuk vinë. Po, e vërtet, po. Më fanë mua. Po. Ore, ku ti s'ke një lekë, thashu, dhe aji që vete bre në lopën, me një litarë, thashu. Vinë unë e papa jush, thashu, pa një lekë, vinje muna me këta dy vëllëve. Po. Nuk pranova atë natë, kjo vartë në qikë. Dhe iku. Nëna, e di pse them çfarë fëmi... Po, një vjetë me edhe lajmin ka vdekur burri motër. Qartë. Nëna, e di pse them çfarë fëmi e ka qënë Spiro, sepse në këtë studio, a ishte shumë i sinqertë për gjithë jetën e ti. Me sa duket edhe nga ajo çfarë deklaroi ishë bashkëshortja, por dhe matë që deklaroni ju sot, Spiro pas ka thënë në shumicën e gjërave të vërtetën. Shiko, Spiro e nuk ishe dhe bende fare me këte gruan që ka, që mori. Po pra, kishtë të bëndë me motërën në saj. E mori vetë me baba, a i shko me baba i meni. Po mi pra, unë të pyeta për fëmë... Nëna, kuftoj. Nëna, të ndalojmë pak në një tjetër moment të Spiros, se a i me lecin më të madhe në këtë studio, kur ishte prezent, deklaroj që unë kam kryer burg për shkak të vjedhjeve që kam bërë, dhe sidomos në shtetin Gjerman. Pse duhet vjedhë të Spiro? Jo, jo, a i dhe këtu ka hyrë në burg, pëse këtu nuk ka hyrë, ka berë tre gatë burgje, tre burgje se ka berë. Po pra, ka vjedhur. Po pëse vjedhë Spiro, sepse ju e keni rritur? Ti thua ka që një fëmi dembel, nuk donë të të punonte?
Dhe kjo i ka shtyrë që Spiro të vifte? Për punë nuk i thoshte për punën. Sa ko ka jetuar me Edmondin, me babajnë e ti, por dhe me Njerkën? Sa ko ka jetuar Spiro? Po, jetoj me deri në vitin 25 vjeç. Por edhe ku... Njerkën e pati shumë të mirë dhe e mbanin shumë mirë. E mbanin shumë mirë? Po, Spiro e lina tosesh, po? Dhe nuk punon dhe nuk punë nuk ja thoshte atje. Si ka që... Po, që do ikin, një po? I që mori këte, iku do ikin në Gjermani, taj. Iku në Gjermani, atje, nuk po gjenshim haber. Po. U bëm si çmendur. Po, edini të humbur, se kështu tha, po, edhe ish bashortja, po. Humbur, po, të humbur dhe e mbajti e ema atje. E mbajti e ema, lindi gocën e tretë. Po. Kur murëm habera një të neve, të neve zdima së këto, më kënë zdima të nëndimojnë këto, vetëm ishte një grua një rikata e kënja të italiane. Po. Atje ajo në kanë dimuar shumë. Ne nusëm dhe... Qartë. Në anjë të jonë bashkije, jo këto. Po, qartë, nëna, se i kemi treguar të gjitha këto, por duat në ndalojnë në një raport tjetër. Raportin e Spiros me ty si gjyshe që i ke rritur, historinë e nënës të ti e mamasë të ti, që ju po e pohoni, por edhe mardhënjën që ka pasur me babajnë. Deri në moshën 25 vjeç, a i ka jetuar me Edmondin, me djalin tëndë dhe me bashortin e ti. Pas vdekjes së gruas së parë, Edmondi kur u martua me këtë zonë? Me njëjtën ai nuk mbeti as Salini, gota lindi në... Kuri, lindi gota, njërga ka qenë me gjithë, edhin ka qenë berat. Më vetëm më thuaj pak, si ka qenë mardhënja Edmondit me Spiron edhe mardhënja e Spiros me Njërkën? Shkonjë njërë ato, gjonde, herë kuri hitë ajo atje, donde lekë. Po. Po, e kje kam bajtë me lekë diri mena të mujë, vetëm kur u leruaj me, përse gjithë njëtë do në bajtë se bësh me lafe dhe me shpim në ali. Po, mirë, le të ndalojmë pak tu, kur Spiro u martua me zonjën dhe bëri tre vajza, ka jetuar me Edmondin, sa i pretendon që vajza e madhe e qiftit nuk është i ti, është i babajt, i djali tuaj, i Edmondit. Qiko, ju i miri si doni, ti beni ADN, unë jam me se e bindur dhe të më bështu suratit. Në doli gota e tia Edit. Te temu. A i nuk e linda, ajo nuk shikon dhe njërë anës me si fise një burë, kur i kena njërë, që si folet i me për ikën ashtu si hu. Nuk shikon dhe asë te i këte i sigur ishte. Sa ko ka jetuar nuse e Spiros me vjerin? Sa ko kanë jetuar bashkë? Ko nuk ndetën ata me gjonë tja asë një vitë në vetë. Shiko, ju thoni që jeni e bindur që nuk është vajza e djali tuaj, por është vajza e nipit? Ja, me se e bindur se lidi ishin aty, po ku kishtë aji ajtë lidhje sa të bëjnë, sa të... O nëna, po pse Spiro thot që vetëm në dyshimet i ka ke vajza e madhe dhe këtë gjë nuk e themi ne? Aji e ka pretenduar edhe në gjukatën, ne kemi nëzirë dokumentat dje. Gjatë zidhjes martesës e ka pretenduar. Shikoj dokumentat ato që i thonet betë analiza po temune. A i do bindi juve një, pa i di vetë anise që në kështë do bindet. Jo, ne nuk kemi nevoj për të bindur, por është një qytetar, 33 vjeç, që është një pi juaj, që i ka pretenduar në gjukatë këtë gjë. Une dhe para 4 ditë shpesë, to andi, nuk jenë të rezi. Se a brende, unë dhe vete atjetës, e kësa më shumë të futë brenda, Pak më shumë lekë do marë një mision. Pa mama bëri këte e mua tha që të kërkojnë lekë ta. Se si edhe njerë se nuk e sërë... Po të kërkojnë ata që unë e ti, puno. Kush i kërkojnë para? Kush i kërkojnë para, Spiros? Në Najana? Një 5 milion lekë sa e tha e dhe ta mbyllin gollin anita. Do i kinë ta dalë jashtë. Të lutem, në Najana, kush i kërkojnë para, Spiros? Po gjonti më faqik, po mi kërkon në qora tje në gjyqë, për ushimin e kalamanjet. Po pa tjetër, se është babaj, do t'i përgjigjet. Unë i fola nga në telefonën se më bi, thashën, a i nuk ishë mirë, thashën, dhe nga koka. Po? Për qa i bi një më qafë, i s'ka lekë. Po dhe unë nuk e dalë do të thashë, thashën, thonë thashën, që kjede ndimën e burit, thajo, për fmitë, thashën. Mirë, edhe zonja tani në moshën që ka, duhet dalit punoj dhe të kujdeset për tre vajzat, tjetë e përgjeshme.
Edhe Spiro duhet të paguaj deturimet ushqimore, pa tjetër. E disi ka të vajzat të dytë mbajat ajo i ka muaj i ben terapi. Vete i mjena shkolla, i qonat je për berete, i mjerë që ambje i bje shpi, ku gjena një vend pune kështu që pastrone i shpi. Dhe ka friga gote madhe se më i qëllon ato voglet. Është moment të shumë i vështirë. Po, Spiro, për qar hali njerë, se Spiro e dina burgu vetëm, asë njeri aty shpi, asë gjë, ore si e mjerëti, dhe kur preu heka të shtrava aty, Takova ata që mori hekrat atë gjë, bide na u vrati në kyë, mori një shoku tia me makinë dhe ka qonë lushnjë. I shpëtoj trokoja në qipte vetëla. I thash, Paja, thashune, nuk ishë njeri Andi, thashune, Andi tema. Po, edhe Andi dhe Spiro, po, e kemi thënë, po. Pa, i tia në do mjekim, pa, i do qurra për mjekim. Dhe unë i thashti, nuk pranon dhe i. Po, Andi, ke nevoj, kam një vit, i tem. Ti nuk je mirë. I menu një vrikosti dhe na jo, si njeri da në burgë, në në burgë e dil, hyrë, dil. Pa tjetër, pa njeri në shpi. Në Najana, ti ndoshta mund të kesh të drejtë, por ky ballavaqim për të tretën herë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, si nga ish-bashortja edhe nga ju, po na vërteton akoma dhe më shumë që Spiro në këtë studio ka treguar pothuajse të vërtetën. Ju keni kundërshtime për sa i përket vetëm analizës ADN-s. Shiko, atë që ka thënë për i thot për hekrin, që gjoja ka nërë për ta... Atër, kësa ngjarje do t'i rithemi pas pak, në Najana, sepse ne dje dham një dëshmi që kam britur para disa ditësh në redaksin e emisionit Me Zemër të Hapur, dhe shpikërisht dëshimi që keni dhe ju. Ju thoni që askush nuk ka shkuar në banesën e ti, javën e kaluar, për ta dhunuar, por ai ka prerë hekurat e serës dhe gjatë prerjes e hekurave është dëmtuar. Ndërkoj që zotria dha edhe një tjetër version... Një një shikoni atje të spitali, dhe që i zotona ta dhe shiko. A i moj ka berë dhe foto... O nëna, ata të spitalit nuk e din se çfarë ka ndodhur me Spiro, në? Ata të spitalit e kanë mjekuar, i mjekuar ka ardhur në këtë studio, ju thoni që është dëmtuar duke prerë hekurat, a i ka një tjetër version, por qytetari që jeton Tiran me origin nga Lushnja thot që kanë dalë edhe njerëzit e bashkëtuesës për ta rraur. Kush është e vërteta, nëna, e themi pas pak. Okej, mirë, e themi pas pak, nëna, sepse duhet të dalë në një hapësirë publicitare, publicitet. Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në këtë pjesë na është bashkuar edhe vetë Spiro. E përshëndes drejt për së drejti nga studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Spiro, më dëgjon? Spiro, më dëgjon? Dëgjon. Atëherë, më dëgjon, po të lutem pozicionohu aty ku je dhe mos luaj me telefonin dhe me kamerën, sepse kemi gjyshen tënde 77 vjeçare, e cila po denoncon fakte në kundërshtim me çdo gjë që ti ke thënë në këtë studio. Atëherë, në Najana të kam, nuk e di në qofë se kam zonjën 77 vjeçare, ma konfirmoni ju, lutem regjia. Nëna, më dëgjon? Nëna, më dëgjon? Po dëgjon, po dëgjon. Atëherë, të kam ty në lidhje të drejtë për drejtë, po kam edhe Spiron. Atëherë, do të më thuash pak në lidhje me divorcin e Spiros edhe të bashortes. Ti thua që dy vajzat e mëdha kanë probleme të zhvillimit dhe ish bashortja e Spiros i dërgon ato në terapi zhvillimi. Po. Tani, pse është ndarë çifti? Se zonja ka pretenduar që Spiro e dhunonte. Ti e dëshmitare e dhunës? Shiko, po. Mos mi përmend ato se s'duhet i kujtojnë se nuk i durojnë, mi kujtosh, se ishte shkatrimi familjes, ama për këte. Ato e di vetë që ka hekur ajo. Në nati ke qënë dëshmitare? Dhe ishte vërteta e gjigota ishte në spitali meni? Të lutem, në Najana, më dëgjom, ti ke qënë dëshmitare e dhunës? Shiko, atë nati që u be ajo, që i ku qo minesmi, kam qenë. Ditën e fundit që ish bashortja ka ikur, ke qenë prezent? Kam qenë, dhe unë atje rrinjëm se kishen frikë, rrinjëm se tyre kalamanit, se që kam hekur unë me ta. Spirua,
Zehe shkot, e bënda dhe gjithë papasja. A, ti thua për shkak... I thua se një me leka tjetër, që për te ema, te petrizet e daja. Dhe këshu, shkaktojë shërri. Po vetëm për këte që ka guzur spiron, se sot të kujtua kë, që ta nëzjeri këto mua betra për timbir, për Edmondi. Shiko, Spiro i ka pretenduar gjithmonë, se përderisa edhe në 2021-in e ka quar si pretendim gjykat, për para 3 vitesh do të thotë që ai ka pasur gjithmonë dyshim. Po hy e dil burgjeve, s'ka pasur kohë. Në momentin që... Shiko, për këte që ka të bende i jati me të... Ka patur asë njështë e ka përmendur, pa kur do vinde ty që... Erdi që andë jam beri këte mua ta bi unë i menë, tha ajo. Kyqë, që do bëjnë, tha. Që më blokoj mua jo, tha i. Dhe ata shumë unë dituon, se i tishe shpres pikte. Nëna, po, nëna, ke dijeni ti që Spiro vazhdojnë edhe për ndjek ish bashorten e ti, sepse kjo e fundit këshu thot. Në lushnje, ku do që shkoj, më për ndjek Spiro. Nuk e di, për ti ku nga shpia i ikse më gjanë, ande i rinde e. Po se qa bende, frikën ajo e kishte shumë. Dhe sa e shikojnë kalamaj, mame, mame. Nëna... Nëna, shumë, diri me njëra, frojnë kalamaj. Po. Gjithë, që sa ka proa njerë, dy herë, që shiko, unë kam vujtë gjithmonë që ata të bashkoshin. Nuk dojnë të t'i lijem ato gotët pa... Qa? Pa baba. Më vinde shumë kej, se kjo njerës nuk ishte, po të pakën kishte fëmijët, kishte grua. A të kam vujtë në atë shpinë, në shem që i ndimonja, më njëta mëhonja i spiuën. Në në ati i takon vajzat sot, vajzat e Spiro, si takon? Kam vajtë njerën 2 muaj dhe i menë, dhe ajo ishë më largur, po gote mave në merë në një. Po dhe ajo su po bëmë nazë e këshu se... Dhe këshu me në timi leka, dhe nuk kam e biti ti një mojnë këshu. Nëna, në lidhje me incidentin e javës e kaluar, ku ne kemi parë Spiron të dëmtuar, ti thua që Spiron nuk e ka rahur njëri, apo jo? Jo, po dhe që të dalin vërtetat si që janë, që të vërtetën një delë si që e thua të këshu ishtë. I zbranë me hekës, a i buri që i moja të hekrat, i kishte ten që i duat që i këtë gjata, dhe i preu, trokoja ishte e vogër, ishte qarë vetëllën, dhe marë foto vetëllën. Ate balin ashtu me gjakë, dhe kur vajta ua për këtë, erdi shoku ti e mori ka një shokë, ate ka i shkëti, shumë djali mira i, a i prapë, Buk shkallu, zuri dje, i kam rënë telefonit, nuk ma ngredi, unë që mi bënja ti, sa i ma bëj. Se kishe thene, mos mi bjerë telefonit. Mirë, ndërkohë që... A ti kishe marë, qura ti, e kishe qepur, i dhenë dhe i lache, i kishe dhenë dhe 20.000 lekë, dhe frurin shpi. Qartë, mirë, le të flasim pak me Spiron për të gjitha këto akuza që ju keni thënë për kundrejt ti, por edhe në lidhje me incidentin e javës së kaluar. Spiro, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Përveç dëshmitarit, dëshminë së cilit e dham ditën e djeshme, është edhe gjyshja juaj që konfirmon të njëjtën gjë. Nuk ka 3 persona... Dëshmitarin e djova dije, djova dëshmitarin dije, dëshmitari ishte... Si shtas nga fsha ishë brenda nga lushnja dhe ishë shtytur nga atat kishës dhe nga një tila kurse jo, për gjyshe nuk doja pak, që... Spiro, nuk mund të lejojmë të hedhësh akuzat të tila mbi një dëshmitar. A i nuk është fare nga lushnja, nga qyteti. A ishë nga lushnja se atë zesë. Jo, të lutem. Spiro, e dim nëse nga është zotria. Tani, se nga është zotria... A i zotria kjo se do... Po? A i asë një për zotria zgje. Unë s'kam, ata një shok që kam Tiran dhe të zdua s'ti përmendim nëse ishë doktori shingë. O Spiro, edhe një, a i zotria vërtet jeton Tiran, por familjen e ti e ka pikërisht shumë afërteje dhe nuk jeton fare në lushnje. Dakord? Nuk e ka shtyrë kisha, edhe paranoja që ti mund kesh për kishën, edhe ndimën që i e bashortes tënda. Kisha, dakord? S'kam paranoja hiqë. Atere, mos më kalon të kisha aty ku ke pretenduar qënë në minutën e partë të këti emisioni. Ndalojmë aty të gjyshja jote i cila thot të njëjtën gjë. Javën e kaluar, ke përrer hekurat e serës dhe aty e vrarë. Dhe dëshmitar ka qënë personi që të kanë ndimuar të këprerja e hekurave. Dakord? Për gjyshen kjo pëse do më lejoni të flasë diçka? Pa tjetër. Për gjyshen ka rritur dhe e kam dashur shumë dhe nuk kam dashur që i të flisë që atë ditë se e po e mbaje për brenda. Po?
gjyshja me gjithë babin që ishë në Berat, e din shumë njerës dhe të në fshat, jo, ka helmur mamin bas 2 ditesh, e ka shitur babi në Durrës për ta trafikur për në Itali, bas 2 ditesh ka ardhur shpima, ka qurë të vdekur ajo gjyshe, për më ka rritur dhe më ka ardhë kejtë, dhe me tes jam hak marë, se zbua të kalbë në për burgje ki të hak merë, po ata meritojnë burgën të ty, si gjyshja si, se nena për fëmim bëhet sopë, ajo më ka dashur dhe unë se kam herë poshtë, për qunin ajo po arrin tani të shpifi, loj loj tani për qunin e vetë, për të mërojtër qunin për ata e ki, se sa i nëzora atë e që dolen media, gjyshja vinde për ditë. Keke nenët, keke këshu. Sa i nëzora atë eja, keke këshu, qaj me i bere qunit. Pa i bere atë e ki meriton të këshu. O Spiro, po mirë më ne ishim këtu në këtë studio, edhe gjyshja jote po deklaro që nëna jote është vetëvrarë, dakord. Ti theje që babaja rinte pra ta u vetëvrarë. Tani po akmerës me gjyshen se nuk e kuptojmë. Pse nuk ti theje që në ditën e parë? Në ditën e parë ti ke tronditur të studio, edhe opinionin barë publik. Pse po i nxjerë sot? Ate e ka helmur a i, Edmond Gjini dhe Jana Gjini, të dy e kanë helmur dhe e kanë qurë të vdeku në lushmi. Mire, e kam nëna Jana në lidhje se kjo është akuzë shumë e rëndë. Nëna më dëgjon? Po, po dëgjoj. Po të akuzon nipi drejt për së drejti në këtë studio që nënën e ke helmuar ti dhe zoti Edmond dhe keni dashur ta shfrytëzoni. Moj po qatua, a i toj mundë të tojnë së qatë do të a i ta që helë zlote pa haram që do gjë. Moj i ka trudhën vendhe e përse ka, kjo t'jemën dhe t'latin e t'faj atjeti, kështë do t'onjë, për mua. Qa Edmondi, Edmondi si ishe fare këtu me, Edmondi kur jervi, unë e këshem spital kur jervi atje, i ka hipur bi gjigletës dhe ka vajtën fjer, ka marrë, që i lajmëroj t'jemën dhe t'latin e t'faj. O nëna, po flisni vetë me Spiron, se është nipi që e keni rritur, pse i nxjerr këto akuzat ditën e sotme? Ndoshta nga mos përkraja që ju i bëni ati dhe i bëni ish bashortes edhe tre vajzave, se kjo është një historie 96-tës. Po. Unë e tishe fajtore ajo, ose shumë, do më banje më te, do donje më te më te për nga kjo gjirrita. Po a i pëse fleta shumë. Po mi pra sjaro me nipi në këtë transmitim. Se po nga shokoni sa herë e gërmojmë këtë historie aqë më shumë detajet të tjera dalin. E di që sa a i të kam shumë njështë, që onë unë atje d edhe njëherë për qështjen e lekve se nuk po kuptojmë asgjë, se ku i merë lekët ky Spiro, së po kuptojmë asgjë. Dihu se dhe në këtë lekë ju e më duhet, po të pashu. Kushe a jepë të lekë Spiros, për qëfar? Dihu për emisionin që benë. Për emisionin? Po. Emisionin asë nuk jepë dhe asë nuk paguan para, për asë njërin. Për qëfarë sot e i ke kam bajtër e jatë i shtrinë për burgjet aty dhe mi ishim traftën aty dhe i kem vetë aty e qonjëm. Se si thoshtë e tjati kjo se muat në thoshtë e gjemoj, ne ne këshu puna me t'ilën. Po bënë shkatrim familje i meni. Atere, një minutë, nëna Jana se akuza shumë e rëndë dhe unë e kam thëmë për të gjithatën herë. Shumë e rëndë, sa ajo gota i shtru së spital dhe po më rimendja ava. Kush vajzë shtruar në spital? Gote madhe atje. Vajza e madhe e Spiros. Me në mojnë telefon herë që atje, jam shmurë, tha nga Allah me babi. Ta nusë që ta i kam vend së rumë, tha po, mos e ka dhe panasit, ta, për i dhe më e stomaku. Nëna, mos kalojmë nga një biset në tjetër, në hodhe një akuzë që Spiro paguet, për qëfar paguet, ne nuk e kuptojmë. Me gjitha të, për emisionet që bënë. Tisha paguet, basem kërkur gjatë, erda që s'asë në kërkur gjatë, gjatë, unë erda për gjatë. Ma largoni pak zërin e Spiros. E ka helmuar ajo, që të ka të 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 ka dhe gjykata që ti mund të apadisësh për shpifje një pintënd. Por duat të bëjë një sjarim për ty dhe për gjitha taj që në ndjekin. Në transmitim të drejt për drejt. Nëna, do më... Për njëtë që i bëjmë qafa ta... Nëna... Nëna, do më dëgjosh pak të lutem. Nëna... Nëna Jana, me shumë respekt, hodhe një akuzë për ju dhe për gjitha taj që për në ndjekin në transmitim të drejt për drejt. E kam thënë disa herë. Televizioni News 24, Televizioni News 24 dhe studio emisionit me zemër të hapur, plotëson një deklarat për gjithë personajet që marim pjesë në këtë emision. Këj televizion asë nuk je para dhe asë nuk paguan njëri për ato që thotë. Dako? Unë të ishte vrara shuaj, unë do ishem qëltisë më të që do të hakmeshëm dhe të linjem njëri kush e vrau, kush zbrau. Po që vetë, kështë në gjeti këtenit e që
Tani, nëna, që ai thot 99% të gjithë të vërtetën e tij të historisë, po e thoni ju, po e thot edhe ish-bashortja. Ju nuk bashkoheni me Spiron vetëm në një pikë, tek atësia e madhe e vajzës së madhe të tij, që fatkeqësi sot është në spital. Dhe këtë gjë e ka kërkuar edhe përballë gjykatës dhe un kam gjithë dokumentacionin. Dhe ti e di shumë mirë këtë gjë. Ata janë gjithë i bën ndarje asnjëre gjërave. Fakti, gabimi i Spirës është që Spiro vëgishtin mbi babain e tij, zotin Edmond, të cilin dua ta marr në këto momente të dëgjoj edhe të akuzuarin kryesor të kësaj ngjarjeje. Por akuzat e tua nëna për pagesa parash është e pa drejtë. Dakor? I ka shkatruar 1-2 lyme 200 metra serë, më e prerë dhe shiti me parigjinjet me vetë. Nëna, Spiro ka hyrë dhe ka dalë disa herë në burg. Asti, as zoti Edmond, edhe as ish-bashortja nuk e keni kthyer në rrugë të drejtë. Por madje e keni mbështetur edhe gjatë kohës që ai kryente burgun. Dhe unë jam dakord që ne ti mbështesim familjarët tanë qofshin edhe duke kryer dënimin e tyre. Por sot thoni shumë gjëra të këqija në lidhje me Spiron, gjë që mund t'ja kishit të rrequr vëmendjen shumë kohë më parë. Ai po zbulon të gjithë të palarat e familjes tuaj. Pyete ty kush të ndite ty në për burgjet, në për ato, kush të ndite? Po edhe ish-bashortja e ka ndjekur. Bashortja në mund t'alin të përvjedhjet, shkoj e la për dhunën. Ishe i kur një gotë të herë, kur bë një shërë, sa që kanë shkuar si qënë, ishe i kur do bëndë mira jo, për takserat dhe për neve dhe për dhe të gotë që gjunat i ti zvarë në përlushet të dje. Nuk e di në qofë se regjia do të më bëjtë të mundur edhe lidhjen e drejt për drejt me zotin Edmond. I ka prishë një dy lyme 200 metra serë. Shikoni gjerat drejta dhe. Atërë, Spiro, si i përgjigjesh gjyshes? Gjyshes, që atë i përgjigjim gjyshes? Gjyshes, na jim të rritur nuk i si pa të thënë gjerë. Po gjyshja na jo që i bebera mediatike për punë në babës, dhe që do të bëjtë një do të hakë mirë, se kja ditë që i kam ardhur në emision, gjyshes mirë dhe me, thashë në mene në të që bëndë, dhe u li kogën, me ta, që mi bere që unit të. Që ti bërë atë që ka meritur, meriton më shumë, të shumë. Po ka që ishe patë shumë, po meriton më shumë. A i duhet varit, mani e gurt, varit vetën më nërë berati. Për ato që i ka bërë, duhet a kështë e varë me kokë. Dhe unë jam zemë e të kësa herme, ja kam thënë që tim ke vrarë mamën, të shumë. Ja kam thënë aty kur ka kemi gjithë njerë këmë brendë. Tima ke vrarë mamën, të shumë. E di këto, e di dhe shumë njerë së tjerë, ki ma mori ma shqiti. Dhe s'ka pas shtetë atëherë, s'ka pas shtetit atë nëndër. Pas u mor njeri, unë kam qeni vogël, se mbaj mend. Më ka në tërgur historinë për staj dhe... Në bashkë në gjithë tërë, në gjithë gjyshët. Dhe rritë të e këtë trajtonë dhe bëndë. Ta meritojnë të dy burgun, më sa dojkim ka rritur ajo pa meritonë. Ta provojnë ato që në futën dhe mua në burgë, si ajo, si në musja pa i bergje, vetëm se kërkova analizët. Vujta 2 vjetë dënimë, pa drejtësishtë. Se kur s'ke kratu të të grëfosim, kur s'ke kratu të qasë të bëjnë. Ajo ka kratu një në këtë tishës, ka nga këtë tjertë një vetë. Atere, largujmë pak Spiron, ju lutëm regjia, sepse kam një telefonat urgjente që po më pretë në transmitim të drejtë për drejtë, ndërkohë që mbahet zëri Spiros dhe nuk kërkonim të flisnim me Spiron në këto momente, po kërkoj lidhjen telefonike. Atere, kam zotin Edmond, zotin Edmond, përshëndetje. Në ratë partë falenderoj që pranove ftesën e emisionit me zemër të hapur, në këtë përballje e kuptoj shumë të vështirë për ju. Ju jeni një akuzuar kryesor në këtë studio, si babai i Spiros, i cili pretendon që vajza e madhe e ti ka atësin tuaj. Atëherë edhe njërë? Doli kopil, nuk jam babai. Mund të moderojmë pak fjalorin të lutem, sepse jemi live, jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, ndiqemi nga gjithë grupë moshat. Unë e kuptoj irritimin tuaj. Do të hapë përgjigje si që ka dhe në ia, i rëkon. Të lutem, a i në asë një moment nuk ju ka ofenduar, të pak të në të moderojmë fjalorin. Ka përgjigje, më mi të ofendoj që të ato gjera. Të lutem, zëti Edmond, moderojmë fjalorin, në të kundërt nuk do të më duhet të të largoj nga kjo lidhje. Dhe zbo, s'ka problem. Atër, do moderojnë fjallorin, të lutëm. Ndishemi nga gjithë Shqipëria, për te kufimve, nga grupëmoshat të ndryshme dhe nga fëmijët. Një e në ratë parë, ju do të vinë të shikojnë, të vistikojnë që allojnë i u eshtej.
pastaj ta thërrisit aty. Shiko, që të verifikojmë çdo njeriu është, ju jeni baba, jo, dhe ju mbani përgjegjësi për edukimin e birit tuaj. Jo këtu, ai ka ardhur aty për lek. Për lek, po për çfarë lek është, s'po e kuptojmë. Ju i keni premtuar lek dhe erdhi aty. Atëherë, ma kaloni pak Spiron se po bëhet shumë e bezdisur kjo gjë, ndërkohë që mbi Janën edhe mbi Edmondin do merren masa ligjore nga televizioni News 24, ndërkohë që kolegja ime Anila Akmataj më sjell deklaratën që ka firmosur Spiro për sa i përket si çdo personazh që plotson një deklaratë që ky televizion nuk jep para, as nuk jep dhe as nuk merr. Atëherë Spiro, më dëgjon? Spiro më dëgjon? Kush të ka premtuar para ty? Kush emision? Kush gazetar pa ditë me emër dhe me mbiemër? Erdha në emision a ditë as kërkova gjithash vetëm po pati mundësi njëri të ndihmoj vetëm për ato analizat. Kush do të ndihmonte? Kush do të ndihmonte? Ku e bëre thirrjen ti? Për kë? Jo, doja që ai një thirrje po jo, doja për njerëz për opinionin publik, jo se do ndihmonte na njëri për punën analizës, s'ka mundësi. Jo, për pas kam kërkuar lek për na emision, ja. Shikoj se do kryen analizat e ADN-së dhe ndihmën që mund t'japin shqiptarët në këtë gjë e kuptojmë. Por para do shkojnë për kryer në analizës ADN-s. Atëherë, Spiro, edhe një herë, pse gjyshja dhe babai thotë që ti duhet paguesh nga televizioni News 24? Kjo është akuzë shumë e rëndë, të lutem. Ata tani dhe kjo i ka ngelur për dhe ajo i ka ngelur pa them. Por asë kam plan fare, asë kam qurë ndërmend më njëherë. Po emisionet e tjerë kërkojnë lek për dalë aty. Mirë. Atëherë zoti Edmond e dëgjove? Zoti Edmond, zonja Jana e dëgjove? Që nuk i ka dhënë njëri para, nuk ka premtuar njëri para, ka kërkuar se nuk ka mundësi, se ky është faji gjykatës së Lushnjës, që kur ka bërë zgjidhjen e martesës dhe nipi apo djali juaj ka kërkuar kryerjen e analizës ADN-s bashkangjitur me zgjidhjen e martesës, çështja e ADN-s e ka ndarë në një proces po vete. Për shkak të avokatës mbrojtëse të ish bashkëshortes së Spiro Gjinit. Dakord? Kështu që o të rriqeni mbrapsht dhe kërkoni falje publikisht tani. E shprehur ai. Unë nuk e di se çfarë ka shprehur Spiro. Spiro ne dëgjuat publikisht. Publikisht ashtu e shprehur ai. Ne nuk japim para o zotri. E kupton ti këtë gjë? Që nuk japim para dhe nuk marrim para? Ashtu e shprehur ai. Nuk e di unë si është shprehur Spiro. Spiro në transmitim live ja çfarë po thotë. Dhe mos anashkaloni bisedën tuaj duke hedhur balë mbi gazetarë që punojnë ndeshmërisht. Po punojnë ndeshmërisht, juve kishit vajtë dhe kishit pyetur kush është Spiro. Jo, ne kemi pyetur, se kemi pyetur edhe policinë e zonës dhe ti e ke dëgjuar në transmitim live. Djali yt ka dalë, djali yt, a i mban emrin, Andi ose Spiro, Edmond Gjini. Dhe a i ka bërë disa vepra penale, zoti Edmond, për të cilin askush nuk është krenar, as a i vetë. Këtë djalë keni edukuar, një djalë dembel, që hynë e del burgjeve, dhe tani na i kërkoni ne këtë gjë. Vazhdo për pyetjet ja vëmë përgjigje. Po pra, atëherë, gjykata ka vendosur edhe njërë zgjidhjen e martesës, dhe a i ju ka akuzuar dhe pretendon se ju ka kapur në flagrancë me bashkëshorten e ti. Është e vërtet, nuk është e vërtet? Shiko të shi, çdo gjë mund ta bëja. Para plumit. Po? Para plumit, çdo gjë mund ta bëja. Po? Po këtë gjë do haja plumin dhe nuk do ta bëja. Kur? Dhe sot? Po to, çdo gjë, po çdo shpiqësi do ta bëja, po këtë gjë jo. Sot, pak për para se të futeshe në transmitim, a i thot, zoti Edmond, me shumë keqe ardhje, këtë gjithë do të vendosi gjukata, edhe njerë, do kryen analizat e ADN-s, edhe do vendosi ja, gjukata. Jo analizat kryen, jo analizat, po qimë analiza, edhe i suja që, sa kishtë e martoj që kërë ishte, pasha, do dhe që punë. Si, edhe njerë? Sa ko kishtë, 5 muja, 4 muja, që ishte martoj, që kërë ndodhë që punë. A, kur ka ndodhur kjo, sa kohë kishte i martuar? Po, kur ndodhi kjo punë? Atëherë, Spiro, dëgjon babain çfarë thot? Sa kohë kishte i martuar, ndërkohë që ka ndodhur flagranca që thua ti? Mendoj sa kohë. Sa pra sa, po ta pyet konkretisht. Së po, dy muajt e para fillova për dyshuar me atë. Dy muajt e para. Zoti Edmond, e dëgjon? Dy muajt e para, thot Spiro. Me dy muaj. Po. Ta shim, gosa sa ka lindur, që është muaj qëtë? Nuk e di unë sa ka lindur vajza. Qëko ta shim? Si ja fundin, me argumenta.
A i e ka marrë pas ditë të ri. Po? Dhe goza ka lidhë në fushë atori. Një logoritë më tjë dhe jemi përgjigje ati, zotërisht, si ke aty. Pra, a i e ka marrë në janarë, thoni ju, pas vitit të ri, dhe bajza ka lindur në shtator. Një javë, një javë pas vitit. Majmë në qëtarë. Goza ka lindur në shtator. Qartë. Një logoritë më tjë dhe me rëndin mujshin e tjë. Po në lidhje me akuzën e rëndë që të thotë që ti dhe nëna jote keni helmuar maman e ti në vitin 1996? Qa pletë në e manë? E thotë Spiro, nuk e the mund këtë gjë. Ate e ka marrë organ kompetent dhe jam një eshu në të ko. Dhe ndodhije ka ndodhë që unë kam qenë punë. Po? Pashme babën dhe vërazeri. Kur kam marrë në bas dite, i kam në mërëjë. Kur ka marrë mbas dite, ka marrë vesh që kështu që i kështu spital. Zoti Edmond, ditën e djeshme ishë nusja e Spiros, ka qënë një transmitim live dhe të drejt për drejt, nga Lushnja, dhe ka treguar që në familjen tuaj, djem tuaj, si Spiro apo Andi, si edhe djali tjetër, janë marrë me trafikim vajzash edhe grash. Ti e në djeni që djem tuaj t'jenë marrë me të gjë? Nuk di gjë për të gjëra. Sepse njëri prej ndjenjve që është Spiro thotë që baba im është marrë me trafikimin e grave dhe të vajzave. As vajza, as gra, mishë, as... Po të kisha marrë, do kisha... Do isha. Mirë, nuk e di a këtë diçka tjetër, zotë Edmond, e di që është një përballje shumë e vështirë. Përballje e qëja, që... Këte e ia, dhe të të regjin, që bëjnë analizat, dhe ose të kuaj falje aty dhe... Shiko, në lidhje me analizën e ADN-së ti nuk e pse kërkon falje. Falje do kërkosh vetëm për situatën që the që ky televizion ka paguar para tek Spiro, ndërkohë që kemi Spiro live dhe drejt për drejt që thotë unë nuk kam marrë para. Unë kërkoj ndihmën e shqiptarëve të më ndihmojnë për faj të gjykatës së Lushnjës të kryej analizën e ADN-së se nuk kam para për ta vërtetuar këtë gjë. Dhe është një analizë që kushton. Doktor. Më falje kërkon jume, po këtë gjë ka shprehur ai që do m'japin para, jo mora para. Po pra, do t'i japi, po kush do t'i japi? A, se diun, do vetë atje që t'japi, gjë kisha. Mirë, edhe me Spiron dhe me gjithë pretendimet që ju thoni që faljen tuaj e pranojmë live, ne do meremi ligjërisht edhe me Spiron në qofse ai e ka pretenduar një gjë të tillë. Dalim në një hapësirë të dytë publicitare dhe rikthehemi në pjesën e tretë të fundit të këtij emisioni. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Ka vajtur ashtu siç e parashikova si një telenovel historia e Spiro Gjinit, i cili vërtet është treguar shumë transparent emisionin e ditës së hënë me datën 25 në Mosgaboj kemi qenë në transmetim live, ndërkohë që ka vijuar më pas të flasi ish bashortja dhe ditën e sotme gjyshja edhe babai. Për sa i përket deklaratave që pretendon gjyshja dhe babai i Spiro Gjinit 33 vjeçarit, a në lidhje me apaguan në televizionin News 24, sepse vetë Spiro, si pas tyre, ka deklaruar që do marri para nga ky emision, kemi një deklarat që ndoshta regjia e shfaq në këto momente, por nuk do të afrohemi për shkak edhe të dhënave konfidenciale që ka deklarata. Unë do t'a lexoj. Deklarat, unë i nënshkruari apo e nënshkruara, që në këtë rast është Spiro, me numër pashaporte, ID-e, dhe kemi këtu, banues në Lushnje, në rastin konkret, deklaroj se në datën 25 mars, marë pjesë vullnetarisht dhe nuk kam paguar dhe nuk kam paguar për të qënë pjesë e emisionit me zemër të hapur në televizionin News 24. Marë për sipër përgjegjësinë e plot dhe individuale për deklaratën time dhe për të gjitha materialet që kam dorëzuar për zhvillimin e emisionit. Kjo është deklaratë që e plotësojnë në fakt të gjithë personazhet e emisionit për para se të fillojmë transmitimin e drejt për drejt. Kështu që deklaratën dhe faljen publike në fakt të babait të zotit Spiro ne e dëgjuam, gjithsesi ai e sqaroi edhe situatën të cilën ndoshta e përdori edhe babai, zoti Edmond, por edhe gjyshja zonja Jana. Jemi pikërisht me avokatin e emisionit, me Eridin, në lidhje me situatën e këtij çifti që më sa duket po shkon çdo emision duke
bërë pjesën e partë një telenovele dhe duke pasuar. Sa më shumë gërmojmë, sa më shumë emisione bëjmë në lidhje me këtë familjen, me familjen Gjini nga Lushja, na dalin në mënyrë të papritur edhe situatat të tjera. Deklarohet që nëna është vetvrar, por arsyen jep gjithë se cilit të ndryshme. Deklarohem që Spiro ka qënë në burg dhe të gjithë thonë që a i ka qënë për vjedhje kur e ka thënë dhe vetë a i, ndërkohë që flitet që është bërë zgjidhja e martesës dhe zonja ka marrë urdhra mbrojtje dhe gjyshja 77 vjeçare thotë unë kam qënë prezent kur ish gruaja është masakruar dhe unë do doja ribashkimin e tyre, se si mund të masakrohet një grua dhe një zonjë 77 vjeçare të bëjë se hirë dhe të thotë që unë dua t'i shoh përsëri bashkë, ndërkohë që Spiro ka filluar jetën e tij, por kemi dhe një gjykat që me sa duket për shkak të zvarritjes së një procesi, na ka sjellë në këto emisione të njëpasnjëshme. Kush është mendimi yt? Pse është vepruar nga avokati mbrojtës, sepse pa dim për zgjidhjen e martesës e ka kryer Spiro. Që këtu kuptojmë që ka diçka që nuk shkon. Një zonjë që paiset me urdhën mbrojtje dhe nuk ka guxim të shkojë të bëjë divorcin, kur bashortin e ka të burgosur. Këtu nuk arrita kuptoj këtë gjë. Për sa më pyetët, gjykoj që kemi të bëjmë me familje me problematikë të theksuar sociale dhe ekonomike. Kemi një vajzë e cila është e dhunuar dhe ka të një pasnjëshme urdhra dhe mbrojtjes. Dhe aktualisht, me sa po shoh në dokumentacionin që ju më keni vënë dispozicion, ajo është me urdhër mbrojtje deri në datë 5/6/2024. Çka do të thotë, kemi edhe këtë personin tjetër, zotin Spiro, i cili është dënuar nga gjykata për dhunë në familje. Nuk e di nëse është lyer ky dënim apo jo, për më tepër që ka deklaruar që jam i dënuar dhe për veprat e tjera penale. Kështu që në këtë kontekst nuk e di aspektin ekonomik, le të themi, të vajzës për të drejtuar gjykatës me kërkesë padi për zgjidhjen e martesës. Për sa i përket pasojave gjatë një procesi divorci, zgjidhjes së martesës, ato janë të përcaktuara dhe janë të evidentuara në vendimin e gjykatës së Lushnjës. Ajo çka është e paqartë të themi ose është në dorë të gjykatës për të vendosur nëse në një proces zgjidhje martese do të bëj dhe analizën e ADN-s meqense është pretenduar, është e drejtë e gjykatës për ta vendosur, por dhe unë jam i mendimit dhe gjykoj që kjo do ta zvariste procesin dhe do të duheshit të thirrëshin dhe persona të tjerë në gjykim, siç janë institucioni i zyrës së gjendjes civile të tjera, nëse do të ishte i bazuar pretendimi i zotit Spiro. Pra, do kishim një proces të zvarritur, thoni ju. Do kishim një proces që realisht nuk e di nëse do të mbaruar dhe sot apo jo. Juristi i burgut më duket se kur ka qenë i dënuar Spiro në burg ka bërë edhe kërkesën për sa i përket zgjidhjes së martesës. Për gjitha dyshimet e tij. Atëherë, në qoftë se është juristi i burgut ose avokati i tij mbrojtës që ka ngritur këtë objekt për ta shqyrtuar gjykata, pse nuk ja ka thënë që mos e kërkon në të njëjtin proces? Nuk e di nëse e kanë gjykuar të drejtë që t'ia bëjnë me dije ose ndoshta ja kanë bërë dhe ai s'ka qenë i vëmendshëm, pavarësisht asaj çka mund të ketë pretenduar, sepse gjatë shqyrtimit gjyqësor ti mund të bësh edhe pretendime. Kemi një vendim zgjidhje martese. Janë të përcaktuar të drejtat dhe detyrimet që kanë secili bashkëshort kundrejt fëmijëve, sepse këtu flasim për interesin më të lartë të fëmijës. Kemi një vendim gjykate i cili ja ka lënë fëmijët për rritje dhe edukim zonjës. Po, më pa emra, të lutem, po. Pa emra, dhe fëmijët do i lehen dhe Spiro ka të drejtën të takoj fëmijët të shtunën e parë dhe të tretën çdo muaj. Në ambientet e EVP-s ku ka qenë duke vuajtur dënimin. Pikërisht pra. Ka dhe detyrimin për të paguar një pension ushqimor. Tani, Spiro është i lirë, një qytetar që gëzon liri të plot pasi e ka shluar dënimin për çka ka qenë i dënuar, do duhet që këtë vendim t'i drejtohet zyrës së shërbimit përmbarimor, qoftë privat, qoftë shtetëror, por kryesisht t'i drejtohet shtetërorit sepse ka kosto më të ulta, ka tarifa më të ulta dhe të kërkoj ekzekutimin e këtij vendimi për të drejtat e takimeve me fëmijët nëse ai pretendon ose me sa u tha që janë mohuar nga ana e bashkëshortëve dhe nuk i lejojnë fëmijët të ketë të drejtat. Shiko, zakonisht avokati jemi pikërisht që gratë kur paisen me urdhër mbrojtje shkojnë edhe drejt një procesi për zgjidhjen e martesës, aq më tepër që urdhrat e mbrojtjes në rastin konkret janë përsëritur disa, po kemi një bashkëshorte e cila një grua e cila përtej urdhrave të mbrojtjes, atëherë duhet të besojmë Spiron, pse ai e ka hedhur një pretendim e cila nuk shkon në aktin e zgjidhjes së martesës. Po ai brenda ambienteve të dënimit e ka kërkuar zgjidhjen e martesës, ku brenda ka kërkuar edhe kryerjen e analizës së ADN-s. Një baba që dyshon për fëmijën e madh, sepse ka ndodhur një histori brenda familjes dhe nuk dyshon për vajzat e tjera që ndoshta nuk ka qenë prezent në momentin që kanë lindur vajzat. Sepse ai ka hyrë ka dalë disa herë në burg dhe ne jemi lidhur live edhe me policinë e zonës.
Me qenë se kjo tani është çështje e mbyllur në aspektin e zgjedhjes së martesës. Se nuk është një grua që merr disa urdhra mbrojtje të shkojë dhe të kërkojë edhe zgjedhjen e martesës, se nuk rrihet me një person të dhunshëm. Po ti jete paditur nga ky. Nuk e di realisht aspektin ekonomik të zonjës, pse nuk është drejt, nuk i është drejtuar ajo zgjedhjes së martesës, gjykatës për të kërkuar zgjedhjen e martesës. Spiro e ka parë, të arsyeshme për të kërkuar dhe e ka bërë të hapë, ka marrë i pari ky këtë hap. Tani, meqense e ka marrë një herë të hap dhe ka dyshimet e veta. A i thot që gruaja i ka marrë urdrat e mbrojtjes pa e dhunuar unë, për shkak se urdrat e mbrojtjes pa isin qytetaren dhe fëmijët e qytetares, që është e dhunuar në këtë rast, me një pagesë 90.000 të vjetra, 100.000 të vjetra. Po, është një përfitim që jepet nga ana e bashkive, shërbimit social pran bashkive, jepet një pagesë për viktimat e dhunës në familje, le të themi. Po kemi disa vendime, pra nuk kemi një vendim, dhe të kemi dyshime rreth vendimit dhe bazueshmërisë së këtij në prova. Prandaj kërkon her pas here thotë. Disa, nuk kemi një vendim apeli me dokumentacionin, pse s'e ka ankimuar Spiroja këtë lloj vendimi, le të themi, në gjykatë apelit për të pretenduar që ky urdhër. Kur është urdhri i fundit i mbrojtjes që thotë Spiro se do të tregojë edhe një detaj tjetër. Urdhri i fundit i mbrojtjes unë nderuar e kam që zonja është me urdhër mbrojtje deri në datën 5/6/2024 dhe ky vendim është i datës 5/3/2024. 5 qershor. Deri në 5 qershor. Ky baba sillu ti takoj vajzat se zonja e ka ftuar dhe ne kemi dhënë disa mesazhe zanore në këtë studio që zonja e ka ftuar të vi të takoj vajzat, i ka bërë edhe foto në parkun e qytetit të Lushnjës dhe në atë moment me atë foto ka shkuar në polici dhe ka kërkuar shtyrje të urdhit të mbrojtjes për një përndjekje nga ana e Spirës. Tani ky baba do t'i takoj këto vajzat avokat apo në vendimin e gjykatës sigurisht do t'i takoj. Po si do t'i takoj pra? Ky vendim i urdhrit të mbrojtjes ka dhe një distancë që Spiro duhet të qëndrojë 100 metra larg. Vajzat janë të rritura, janë të ditëlindjes 2014 vajzat. Po, që mos i themi. Po, janë të rritura dhe kanë afeksion me babain patjetër që do duhet atakojnë. Spiro do duhet që këtë vendim ti drejtohet të zyrës së shërbimit përmbarimor, qoftë privat, qoftë shtetëror për ta vënë në zbatim. Shërbimi përmbarimor do të ngarkojë një psikologe që Spiro të mos i afrohet, le të themi zonjës dhe të kemi të bëjmë me shkelje të urdhit të mbrojtjes, por ti rri 100 metra lart, ti takoj në një kafene apo qoftë ti mbaj me fjetje se nuk e di dën, duhet ta shoh vendimin me detaje nëse e ka dhe me fjetje, sepse të drejtat e babait janë që të ketë edhe fëmijët i mbaj me fjetje në një fundjavë, dy fundjava siç i ka përcaktuar gjykata. Vetëm në këtë lloj forme do duhet që të ekzekutohet ky vendim dhe Spiro të ketë të drejtat, po sigurisht që të ketë detyrimin që të paguajë për fëmijën. Ai është madhor, i rritur, i përgjegjshëm, mund të punojë, të sigurohet të paguajë detyrim që ka vendosur gjykata, sepse nëse paguan bën vepër penale. Tjetër, më kupton? Nëse nuk paguan detyrimin për ushqim, është një tjetër vepër penale, nëse ai kërkon zonja ekzekutimin e këtij vendimi. Po në lidhje me pretendimin e javës së kaluar që tre persona të panjohur kanë shkuar e kanë dhunuar për shkak se ai duhet të rriqej nga seanca gjyqësore e së së kaluar në gjykatën e Fierit, për sa i përket asaj përndjekjes edhe urdhrit të mbrojtjes që zonja kërkon të zgjasi. Hiq dorë nga prezenca jote në gjykatë, thotë. Dhe e kanë dhunuar dhe pretendon zotëria, ndërkohë që akuzat e gjyshes edhe qytetarit nga Lushnja thonë që ai është dëmtuar me diçka tjetër. Shko, pretendimet nëse qoftë ka, si duhet i ndjeki qytetarit? Ka një telefon në dorë që po flisnë me video call. Mund ta bënte një filmim apo qoftë edhe një për të provuar pretendimin e tij që është dhunuar. Pretendime që është dhunuar të drejtohet pranë autoriteteve lisbatuese, komisariatit të policisë dhe të deponojë një kallëzim penal për dhunën e pretenduar. Normalisht do pajiset edhe me një vendim për kryerjen e një ekspertimi mjekoligjor dhe në ekspertimin mjekoligjor absolutisht që do e ketë të përcaktuar llojin e plagës, si është shkaktuar ajo dhe do t'i kemi të qartë ajdet nëse është dhunuar apo është dëmtuar tek hekurat e serës siç e bëri pretendimi në gjyqe. Mirë, shiko tani, asnjë nuk ka qenë dëshmitar për sa i përket dëmtimit që ka pasur Spiro. Gjyqja thot më tha. Edhe qytetari nga Lushnja thot më than dhe të cakton ekspertiza mjekoligjore llojin e plagës dhe mekanizmin se si është shkaktuar ajo. Kështu që do ta kemi në qyrinë e kamerave të rrugës ku kanë qenë. Do ta kemi një ide më të qartë rreth pretendimit të tij. Se janë në mes të një fushë harroje të ketë se jemi mes kryeqytetit dhe nuk ka kamera. Në thot policia për shkak edhe të ngjarjeve që ndodhin her pas here dhe ju e dini më mirë se sa është verifikueshme sepse ai do të ketë edhe një imazh të themi të dhunuesve ose kush mund ta ketë dhunuar. Okej. Megjithatë, e beson apo jo? Në qoftë se do ishte klienti yt, le të flasim me zemër të hapur. Nuk mund ta përcaktoj. Nuk e përcaktoj dot sepse është autoriteti po që e verifikon. Që kemi të bëjmë me një njeri problematike dhe me familje problematike, kjo kuptohet nga vetë zhvillimi i emisionit. Sigurisht, me gjithë vendime gjykate, patjetër që
Pa tjetër. Me gjitha të ndaloj të falenderoj Erit, tek psikologia jonë, tek zonja Lindita, në lidhje me tre fëmijët e Spiros. Thash edhe njerë, jo për te i këti emisioni, që këto emisionet do mbeten në YouTube, vajza do rriten, janë të rritura edhe në momentin që ne flasim, por edhe vendimet e gjykatës që nëna e tyre i mban në shtëpi. Çfarë lloj traumash, se tani kemi një Spiro, i cili në moshën 5 vjeçare ka humbur se ka humbur nënën e tij. Ai pretendon një gjë që bien dakord të gjithë që është suicid, apo jo, por sepse shkoi deri tek suicidi në 96-ën, se këto muajt e fundit e këto vitet e fundit po flasim për shkaktarët e suicidit, apo jo, me gjithë ngjarjet dhe me gjithë zhvillimet. Që Spiro po tregon disa të vërteta po, por shkaktarët e këtyre të vërtetave ende ne nuk po e dim. Sipas këndvështrimit tënd, sa do vuajmë te ky brezi i tretë apo i katërt, siç janë vajzat e Spiros për sa i përket një të kaluare që ka pasur familja. Sepse ne familjet nuk i zgjedhim, as për të kaluarën, as për të tashmen dhe as për të ardhmen tonë. Po, faleminderit. Sa për fëmijët nuk dua që në këtë moment të flasim për ta, do flasim për dy prindrit e tyre, Spiron dhe Zonjën në fjalë. Nuk e di historiku i tyre se nga se ata janë prezantuar në martesën e tyre, të parë. Në një gazete, fillimisht ka qenë motra e Zonjës, por shumë ja ka kaluar numrin e Spiros motrës tjetër. Shumë e rëndësishme që këto mosha të 33 vjeç janë këto. Zonja është 36. Dhe në vazhdim, do doja një vëmendje nga të rinj që të njihen një herë, të bashkëjetojnë dhe pastaj të kryejnë martesën dhe të sjellin në jetë fëmijët, qofshin nga një ai më radh. Tani sa për pjesën e historikut të dy prindërve, Spiros dhe Marinelës, doja të bëja me dje përse e kanë me kaq qef që të publikojnë ngjarje kaq të rënda, se këto janë akuza shumë të rënda që Spirohet kundrejt ish bashkëshortes së vet. Atëherë, për një ndërhyrje Spiro ditën e hënë nuk ka nxjerr detajet të këtij lloji. Por kur palët e përfshira në ngjarje, janë kundra përgjigjur Spiros, ai ka vendosur të flasë me zemër të hapur. Sepse shoqëria jonë shqiptare në këto momente nuk është se atje ku duhet, ku ekonomia se ty të duke drejt ajo që thajt mundi që unë nuk e kam më djalë, por e kam me atë epitet që i bunit? Do doja që këto, ne kemi instanca në Shqipëri, ku është gjykata, i drejtojt me divorce, i drejtojt dhe me gjërat të tjera element që ai dyshon për të tillat. Përse duhet i bënde ka shumë publike? Ndërkohë, ka marrë një urdhër mbrojtje, nuk duhet të afrohet fare, as me zonjën, as me dikën. Se çfarë përfiton zonja në këto kultet e tjera? Lindita nuk është afruar zonjës. Në mes por, të qytetit të Lushnjës, duhet të respektoj. Në park ka takuar vajzat, sepse duhet i takoj, kemi një vendim gjykate. Në momentin që ka takuar vajzat, atëherë më ndiq Lindita, zonja i ka kërkuar për t'i bërë foto dhe unë e pyeta dje zonjën, që përse, për ta pasur kujtim vajzat. Jo, sepse vajzat do ta takojnë babain e tyre çdo javë, siç ka përcaktuar gjykata, javën e parë të tretë. Por ajo e ka bërë këtë foto dhe më pas foton e ka përdorur për ta zgjatur urdhrin e mbrojtjes. Tani, edhe e fton për t'i takuar vajzat, e ka përdorur Spiron, po Spiro do të ishte më vigjilent kur të mbaronte urdhrin e mbrojtjes. Atëhere, në ato afate, duhet të afrohej me zonjën dhe me fëmijët. Sepse nëse ndodhë një divorcë, fëmijët do të takojnë me babaje. Zonja thotë, unë shkojnë në terapi të vajzës dhe Spiro vjen aty. Tani, duhet një baba të terapia zhvillimit apo nuk duhet? Duhet të kemi babalarin diferent? Për indri duhet jenë të dy prezent të gjitha rastet. Por nëse në këtë moment kemi një urdhër mbrojtje, Spiro do afrohej vetëm kur të mbaron të afati i këtij urdhri mbrojtjes. Zonja nuk thotë që afrohet tek unë, po vjen tek terapia e zhvillimit. Po, patjetër. Ato pse? Pse mos të jetë babai? Do informohet me historinë. Por ti ishte me praninë e avokatit të tij, ku po nuk ka avokat, kjo është e keqja. Një prokur avokatit me dhe pa dhe me përmbarimin shtetëror, duhet të jenë të lidhur instancat. Për shumë, ne kështu i ndjekim ngjarjet. Shkojmë te përmbarimi shtetëror, marrim autorizimin dhe është prezent edhe një punonjë social dhe një psikolog, pse jo babai mos jetë aty. Shiko, figura e babait është shumë e rëndësishme. Po pra, sa e rëndësishme pra se kemi brezin e katërt, kemi gjyshen, kemi babain dhe nënën e Spiros, kemi vetë Spiron, kemi dhe vajzat e Spiros. Kjo është një familje madhe. Ne flasim për familjen e vogël, duhet ta mbrojmë familjen. Edhe pse prindrit kanë kryer një divort, ata duhet të jenë përsëri të bashkuar. Derisa fëmijët të shkojnë 21-22 vjeç, të marrin jetën e tyre. Ti nuk i preke fëmijët, po këto fëmijët nëse pas nesër vajzat rriten dhe shumë shpejt do krijojnë familjet e tyre dhe do krijojnë familje të tjera si familja e Spiros, ëh? Se edhe Spiro ka pasur dikur një familje që me sa duket ju e dëgjuar se çfarë ka ndodhur.
Ndiqë i ka ndodhur kjo histori në jetën e ti, a i familjen e ti duhet ta mbash shumë afër, pavarësisht divorcit. Shko, është në të mirën e fëmijëve që ato të rriten sa më mirë psikologjikisht dhe për të ardhmen, që të kenë kontakte të vazhdueshme me babain. Dhe gjykata e ka vendosur që pas vuajtjes së dënimit, është e shprehur në vendim të gjykatës, Spiro ka të drejtë të takojë të premten e partë të tretë çdo muaj nga ora 16 dhe të kthejë të dielën pasardhën në orën 10. Domethënë edhe me fjetje. Patjetër. Ai ka dhe me fjetje. Kështu që zonja e ish bashkëshortja e Spiros do duhet që të marr masat nga ana e saj për ta zbatuar të vendim, sepse nëse ajo shkel detyrimet e gjykatës dhe ajo bëhet subjekt i një vepre penale. A është pak hipokrite e vendimi i gjykatës kur kemi të bëjmë me një baba të dhunshëm me disa urdhra mbrojtje nënën dhe i lë fëmijën edhe me fjetje? Shko, është në të mirën e fëmijëve dhe psikologja do të jap një detajim më të qartë pse fëmijët do duhet të ketë kontakt. Sepse një njeriu të dhunshëm unë nuk ja lë fëmijën të flë pa, pa prezencën time. Ai nuk ka bërë vepër penale kundër fëmijëve, se do ishte gjyqësia prindërore. Jam dakord pra, por në qoftë se zonja ka pretenduar që dhuna është ushtruar kur kanë qenë edhe fëmijët prezent, ai në mënyrë automatike ka ushtruar dhunë edhe ndaj fëmijëve. Sigurisht, është një veprim hipokrit. Që gjykata i lë babait të dhunshëm edhe bashortit të dhunshëm tre fëmijët të vjetër. Vendimi i gjykatës, ky lloj vendimi i divorcit në lidhje me përgjegjësinë prindërore dhe drejtat e takimit nuk bëhet asnjëri formë së prerë, sepse mjafton të ndryshojë një kusht. Spiro nesër mund të bëhet një person që të ketë mjetet e mjaftueshme financiare për të ndjekur çdo proces gjyqësor dhe kërkon ndryshimin e këtij vendimi për sa i përket përcaktimeve të gjykatës me mënyrën e drejtat e takimit, pensionin ushqimor të tjera të tjera. Qartë. Për të kaluar tek Lindita, Lindit? Po, të flasim për dhunën. Dhuna e ushtruar me çfarë morëve sot këtu, është kundrejt nënës, jo kundrejt fëmijëve. Dhe dashuria në këtë rast e Spiros me bashortin ka mbaruar dhe pasaj fillon dhuna, ndërsa dashuria e prindit me fëmijën dhe fëmijës me prindin asnjëherë nuk shteron. Dhe fëmijët asnjëherë prindin nuk e ndajnë nga jeta e tyre. Megjithatë ne marrim për bazë atë çfarë ka thënë zonja që dhunohen në sy të fëmijëve dhe automatikisht kur fëmijët shikojnë në dhunën që babai ushtron ndaj nënës, automatikisht gjithë atmosfera toksike midis kësaj marrëdhënie i bie që ky baba ka qenë i dhunshëm edhe përkundrejt vajzave të tij. Prandaj kjo i shton marrëdhënien e dënimit aty nëse e bën dhunën. Nuk ka rëndësi edhe tonet e ngritura të babait dhe të nënës kanë shkaktuar dhunë tek fëmijët. Por në këtë rast ne duhet të pyetur fëmijët duan të rrinë me nënën apo me baban për këto janë pyetur pra se ka pasur një raport vlerësimi pjesësorët që ne përdorim në rastin dita ka pasur një raport vlerësimi e dashur. Prandaj edhe gjykata nga raporti vlerësimit të kolegës tënde, me sa duket kë, kemi të bëjmë me një baba i cili është i aftë i mbaj fëmijët, qoftë edhe me fjetje, javën e parë dhe të tretë të çdo muaji. Megjithatë thash, unë kam rezervat e mia për atë vendim. Ai ka përfituar fëmijën, domethënë. I ka përfituar. Mirë, ju falenderoj të dyve për prezencën në studio. Lidhemi drejt për së drejti, nuk e di e kam zonjën Jana apo është larguar, ma konfirmoni pak. Ndërkohë që kam Spiron, Spiron. Pa. Jemi në fund të këtij emisioni. Unë shpresoj që këshillat e avokatëve për gjatë gjithë kësaj jave kanë qenë të ndryshëm, edhe të psikologëve kanë qenë të ndryshme. Merri parasysh, bëu një baba më i përgjegjshëm, merri ato vajza të flën tek ty javën e parë dhe të tretë çdo muaji, bëj rolin e babait, mos ju afro bashortes. Edhe mos jam afruar as ja pas mlerë hatmë, nuk mlerë hatmë. Unë rigur dhe mëjtë më kanë dënu një vit me të dërin para gjetje, pa pikë lidhje, pa bërë asgjë. Tani, ti thua nuk e bërë asgjë, je provat dhe fakte që nuk e bërë asgjë, Spiro? Me provat dhe fakte, më nëzori vetë felemajnë, jo se do kishte frika, asë do me kishtë në zje pare dhe në në parë. Absolutisht, ti ke shumë të drejtë dhe unë e preka këtë mundësi. Me gjitha të, ajo mos afrohet. Në prezencë të punojësi social të bashkis, ti shko dhe tako vajza. Të përshëndes nga studi emisionit me zemërta, por falemderit edhe njerë. E kam zonjën Jana, apo jo? Tuja. Atër, nëna, në përfundim të këtij emisioni, çfar ke për të më thënë? Çfarë kam për të thënë? Ju ndihni të vërtetën një. Të vërtetën? Të vërtetën dhe asë një gjë nuk do të. Për këtë të vërtet, nëna, këtë të vërtet. Për punën atë që i gjvrarë atje, për të të marim qafë, po, legim qafë, a i thotë që nuk i o, nuk i si njohë, andë i s'ke, nuk i njohë, kaj. Pra, nëna. Po, që i gjvrarë me hekërët, me trokon. Do me thënë, e vërteta është se kush e ka vrarë Spiron? Jo, e kujtë është vajza e madhe e Spiros për ty? Jo, po them dhe për hekërin unë, që i gënjeshtër. Êshtë gënjeshtër, po, po pastaj? Qëfar të vërtet e tjetër do? Mirë, këto të vërtet a i përkasin gjukatës. Dhe për vajzës, po? Dhe për këte që thote i që nena me
Me Edin ma ka helmur dhe mamën. Mere dhe e të gjysh indikratje në mbrastar me gjithë nenën, kështë do thonë për mua. Këti njerë. Mirë, unë falenderoj në Najana që ishim drejt për së drejti së bashku në studion e emisionit me zemër të hapur. Falenderoj dhe gjithë atyre që na kanë ndjekur drejt për së drejti në televizionin News 24, në Radio News 24 kemi qenë live. Ndërkohë emisionin e plotë gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Do ta shfaqë regjia në këto momente. Ju klikoni, kjo është faqja zyrtare tek emisioni ditës, por dhe tek emisionet tona ndër vite. Mos harroni të na kontaktoni në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty jepni mendimin tuaj në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. Keni numrin e telefonit fix dhe atë celular. Në numrin e celularit mund të na shkruani në WhatsApp dhe në Viber. Me një redaksia emisionit me zemër të hapur do t'ju përgjigjet. Keni dhe të tjera platforma të Facebookut, mund na shkruani në Messenger dhe me një redaksia jon do t'ju përgjigjet. Ndërkohë që ju nuk jeni përdoruesi rrjeteve sociale, mund vini dhe fizikisht pranë zyrave tona. Ndodhemi lagja Lidemi, ish uzina autotraktorëve në zonën e Shkozës pranë banesave sociale. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshin.